Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dhanë goditje në rëndë Sali Berishës dhe familjes së tij, reagon flak për flak, Kreshnik Spahiu dhe plas deklaratën e fort. Kreshnik Spahiu ka reaguar flak për flak pas lajmit se qeveria amerikane ka shpallur non grata i shkryeministrin Sali Berisha dhe familjen e tij, duke i ndaluar kështu hyrje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Spahiu shkruan se këtë fakt ka 2 vjet që ka bërë publik në media dhe nuk e kanë besuar. Lajmi fundit, qeveria amerikane sapo publikoi zyrtarisht shpallje non grata të Sali Berishës dhe familjes së tij. Kam 2 vjet që deklaroj në media këtë fakt dhe shumë nga ju nuk më kanë besuar. Cili është komenti juaj? Shkruan Kreshnik Spahiu.